Ne do të lidhemi drejt për drejt me gazetarën tonë Dorotina Thaçe, e cila është duke mbuluar hapjen e javës së krenarisë. Dori, përshëndetje, cilat janë trejat e fundit që vijnë gatje? Atëherë Dibran, përshëndetje. Siç e thatë edhe ju, ne lajmërohemi këtu nga balkoni i qeverisë së Kosovës, ku edhe bëhet hapja zyrtare e javës së krenarisë, e që shënon edhe aktivitetin e parë, nëse mund të themi, që shënon javën e krenarisë, sepse përgjatë një jave do të ketë aktivitete të shumta. Në hapjen sulemene të kësaj jave të krenarisë pritet të marrë pjesë edhe kryetari i kuvendit të Kosovës Glauk Konjufsa, i cili ende nuk ka arritur derisa këtu në balkonin e qeverisë, në objektin e qeverisë kanë arritur ambasador të shtetit të ndryshme, është edhe shefi i zyrës së BE-s Thomas Unjog, e kemi parë edhe ministrën e drejtësisë Albulena Agjiu dhe ka aktivist të shumë të cilët edhe janë në përkraje të drejtave të LGBTI+, të cilët edhe e shënojnë javën e krenarisë, javë e cila ka për synim që të sensibilizoj qoftë edhe qytetarët, por edhe të ofrojnë mbështetje për të drejtat e komunitetit. Kujtojmë se kjo është aktiviteti i parë, derisa do të ketë aktivitete të shumta që do të organizohen në Prishtinë, por edhe në vendet të tjera, derisa do të jetë edhe marshi apo parada e krenarisë që do të organizohet më 8 qershor dhe që e cila shënon përmbylljen e këtyre aktiviteteve që shënohen për këtë rast. Këtu ende nuk ka arritur kryetari i kuvendit Glauk Konjufsa. Ky aktivitet që shënon hapjen zyrtare është organizuar në patronatin e zyrës për qeverisje të mirë, e cila është në kuadër të zyrës së kryeministrit të Kosovës, por në këtë aktivitet nuk do ta kemi kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, i cili vitin e kaluar për herë të parë kishte marrë pjesë në paradën e krenarisë, paradë e cila organizohet në Kosovë që nga viti 2017. Kujtojmë në Kosovë që në këtë kohë kemi edhe projekt ligjin për kodin civil, i cili është i shumë kritikuar, por edhe i cili është i shumë diskutuar, me që nuk po arrin që të kaloj qoftë në qeveri, por edhe në kuvendin e Kosovës, pas dështimeve që kishte pasur, me që në njërin nga nenet këtu parashihet edhe martesa e gjinive të njëjta, nen i cili është kundërshtuar edhe nga deputetët e partisë Lëvizjes së Vetëvendosjes, e cila është parti në pushtet, derisa nuk është se kemi pasur shumë komunikime, apo nuk kemi pasur shumë të dhëna që janë treguar qoftë edhe nga Ministria e Drejtësisë, e cila është hartuese e projekt ligji, por edhe nga qeveria për këtë, përveç se kemi pasur gjatë muajit maj një premtim të kryeministrit të Kosovës, i cili ka premtuar që do të merret vetëm me këtë çështje për ta shtyrë sa më shpejt përpara. Dori, faleminderit shumë për gjithë këto informacione që sollet nga ky aktivitet në qendër të Prishtinës.